Kryetari i lëvizjes Besa Bilal Kasami ka folur për propozimin e BDI-s për ndarjen e shtetit në rajone, sipas modelit të Irlandës së Veriut dhe Belgjikës. Kasami tha se BDI këto tema është dashur t'i hap kur ka qenë pjesë e pushtetit, e jo tani që është në opozitë. Ai gjithashtu tha se BDI nuk e ka vazhduar procesin e decentralizimit gjatë viteve sa ka qenë në qeveri. Është ironi në vetvete, BDI 20 vite ishte në pushtet dhe Leqen nuk foli për kantonizim, rajonizim, po nuk e bëri hapin më të vogël drejt përfundimit të procesit të decentralizimit. Edhim të gjithë që me marveshjet në Ohrit, atë për të cilën po krekoset vazhdimisht BDI, ka qenë kompromisi që të ruhet koncepti unitar i shtetit, por që të vazhdoj procesi i decentralizimit, pra të kemi një shtet të decentralizuar. BDI edhe njerë për e përsëris që nuk bëri edhe lëvizjen më të vogël të thellimit të procesit të decentralizimit. Prandaj, kjo të tregon edhe njëherë se ata kanë hupur rrugën në oborin e vetë, ashtu si në qeveri, ata mendonin se si të fitojnë më shumë para për vete dhe familjarët e tyre, dhe sot një pjesë të atyre parave po i harxojnë me ekspert të shtrenjtë ndërkombëtar, të cilët po mundohen vetëm të bëjnë PR se po bëjnë diçka në fakt. Maqedonia e Veriut do të vazhdoj të ndërtohet si një shtet i barabart i të gjithë qytetarëve. Koalicioni Vlen garanton që institucionet e këtij shteti do të jenë në shërbim të gjithë qytetarëve pa marrë parasysh se në krye të institucionit kush është. Sa i përket organizimit të shtetit, edhe njëherë po them që janë temat të cilat BDI është dashur t'i bëjt kur ka qenë në qeveri dhe jo sot në opozit, por është e kuptueshme që ata sa më thon temat sa më të mëdha që i hapin, po tregon që ata shumë thell janë në një pozit shumë të rëndë në opozit dhe thjesht edhe njëherë po them, ata nuk janë mësuar dhe këtë ka ditur opinioni, nuk janë mësuar në opozit dhe nuk e din si të sillen në opozit. Pra janë temat të cilat hapen deri sa ajo pjesë e qeverisë dhe jo në opozit. Arben Taravari nga Vlen sërish komentoi angazhimin e ekspertëve ndërkombëtar nga BDI për zgjidhjen e çështjes së legitimitetit, ku si zgjidhje po shqyrtohet modeli i belg dhe irlandez i ndarjes së territorit. Taravari thot se BDI për 22 vite në pushtet nuk e realizoi këtë, ndërsa thekson se nuk beson që më do të kthehet në pushtet. Unë vetëm nuk e di pse BDI-a këtë ligj nuk e ka sjell për 22 vite sa ka qenë në qeveri. Në parim për kështu ligje, na duhet konsensus më i gjerë. Tash kur është BDI-a në opozit, zbesoj se më fiton zgjedhje. Kur si ndodh të fitoj zgjedhje, tha Taravari.